Jemi ndryshe, por jemi të barabartë. Ishte mesazhi fëmijëve me aftësi të kufizuar nga qendra kujdesi ditor Pema në Gjilan, të cilët e kam paraqitur përmes stolisjes së drunjeve tek parku i qytetit në shënimin e ditës ndërkombëtare të fëmijëve 1 qershori. Besnik Sherifi, psikolog në këtë qendër, ka treguar për organizimin e aktivitetit për nder të ditës ndërkombëtare të fëmijëve. Stolisja e drunjeve nga fëmijët me aftësi të kufizuar, Sherifi ka thënë se ka për qëllim sensibilizimin e fëmijëve nga fëmijët me aftësi të kufizuar, Sherifi ka thënë se ka për qëllim sensibilizimin e fëmijëve, mbështetjen dhe përkrahjen e tyre në aktivitete të ndryshme sociale dhe rekreative. Fëmijët meritojnë shumë e më shumë, duke ofruar një mbështetje emocionale, një mbështetje sociale, si dhe ngritjen e vetësimin e shoqërisë, familjes dhe institucione për kërkesat dhe nevojat të cilët kanë këta fëmijë. Mes këtyre punimeve, domethënë, ose në përmjet këtyre aktiviteteve paraqesin se këta domethënë të gjithë janë të barabartë, të ndryshëm por të barabartë dhe do thotë me këtë aktivitet këta domethënë stimulohen duke nxitur bashkëpunimin dhe ndërveprimin e tyre, zhvillimin social e kështu me radhë. Sherifi gjithashtu ka potencuar edhe entuziazmin dhe bashkëpunimin e fëmijëve të qendrës së kujdesit ditor Pema dhe ka theksuar gatishmërinë e tyre për aktivitete të ndryshme. Fëmijët janë shumë të gatshëm dhe me një familje kanë qenë shumë entuziast, kanë shumë gatishmëri dhe janë shumë të lumtur lidhur me aktivitetet e cilat po organizohen sot në kuadër të ditës ndërkombëtare të fëmijëve. Kurse nga ana tjetër edhe fëmijët e kësaj qendre shprehen të lumtur që po përfshihen në këto aktivitete për të festuar ditën ndërkombëtare të fëmijëve.